Do të është intervista e parë për ditën e diel në kuadrin e emisionit sporton, do të sportane, dhe flasim për diçka interesante, por nëse gjithmonë në merr vëmendje kur flasim për vlerën e futbollistëve në tregun ton, e kam vlerën ajetin, për më kallzu dëgjues dhe shikues që kusherin nuk jena, Po, jemi shok, jemi koleg, edhe kemi diskutu pak a, për këtë punë. Bleroni është shumë i nkuadrum në këtë gjë dhe është gjithmon i freskën këtu a, lajme dhe, dhe kët, a, lëthon, të dhënë atësaj përket dhe më thonë blerave të futbolës e filmë eshtë. Bleroni, mirëse kjo arë dhe falem dirë për kohën. Falem dirë juve për tesin knasi. A, po, diskutojmë pra, a, zdo ndeshë ose deri në përfundim të sezonë në bëse që ka me pas ndryshime, a, ti... A, po punon në këtë qështje ose je pies e një grupi që vlerësën edhe i bënë temi kështu analizat për Super Ligën e Kosovës, diçka që në shumë e veçanë, por edhe e nevojshme, gjithësëse. Bleran Tregona, fillemisht, që shë bënë matjet në transfermartë, po fillimisht ndoshta më përpara çysh uh, kemri me pas një çasi edhe llogari në transfermar ku mundesh me i bëu këto uh, update apo freskime sa i përket uh, lojtarëve dhe Superligës së Kosovës. Uh, Atë pa da se fillimisht me, shme, me diskutuar veç për pjesën e transfermar, kështu është rëndësishme pjesa e profesionit. Mm -hmm. Uh, Faktikisht me kom filluar me Umer të, në moshën 13 vjeqare, 12-13 vjeqare me gazetari, kemi shumë për tolet vogla vazhdimisht, edhe kemi qenë, kam qenë faktikisht në rjedha me ligën, kjo më ka ndimu, kjo ka ndimu të e për shumë që me, me u inkuadru faktikisht me kompanitë ndryshme, për asy se, e kom posë që vazhdimish për Superligën e Kosovës, ka posë munges të informacionit uh, qovë prej uh, live score e uh, aplikacioneve tjera, po edhe për i transfer mark, që e ko një formë në dryshë e faktik e shqysh funksionan. Uh, transfer funksionan me databazën e soj që e pak me vënes, mirë po e ka një, një databazë të zgjerume, që me sa dion mbi 1 milion raportet të ndeshjeve që e mplëcu globalisht. Uhum. Këto e bën për mes vullnetorve, vullnetorve që funksionojnë si data scout. Data scout të do më thonë e bojnë në përdisimin e data vazhdimisht ku jam përgjez për diso, për diso shtete. Njejt ka ndodhë do më thonë edhe në Kosovë ku për një sezon ka pos munges të data scoutve. Ka qenë, ka qenë interesimi normalisht për me u bashku asoj pjesës së databazës, mirë po faktikisht uh, databaza vetë ka qenë me, me njerëz që janë marrë me të, mm -hmm. edhe normalisht ka pasur po hapësir për uh, analistë të vlerave të marketit ose për saktimin për saktimin e vlerave. Kjo ka qenë do domethënë një ë uh, sinjali i parë që duhet me u kyç edhe është një mundësi një mundësi tepër e mirë. Mirë po praktikisht duhet me të cekshë Transfermarkt mbetet, mbetet një prej liderve faktikisht të fushës, mirë po nuk është përcaktuar si zyrtar, për asy se përcaktimet e vljedës të marketit në Transfermarkt bëhen prej personave të cilë cil cilmirë me vlerësime ose për komunitetit faktikisht. Ndërkohë është Observatori Ndërkomtari Futbolit, që është ndryshë MCCS, mm -hmm. e njojmë si CS, e ka bashkëpunimin me FIFA edhe me UEFA. Pro, kjo është zyrtoria ose përcaktimi i vlerave zyrtore, në të cilën fatkeqësisht Kosova nuk është inkuadruar ende. Ë, të kjo pjesë bëj shoq që edhe ë ki si më thon, vullnet shumë pozitiv, ë për më shumë si më thon, ndims ose themi kontribus ë për për këto vlera asoj përkat në farfurmë është në marketing, kohë e mirë edhe për e, për lojtarët në farsivie ku ku e kanë të qartë edhe ndoshta s'ka u ndryshuar me agent për me për me ditë pak jo a shumë vlerën sepse ju të keni pas ndoshta shumë çastë sidomos më herët ka pasur transmetime po ju jo të jeni përcjellur highlights ose ju jo të keni pasur edhe vetë lojtarët iniciativë me kriju ato për mbledhjet sa i përket domethënë performancës së tyre. Kemi mund dal tash pak më detajisht, na tregove pak a shumë funksionimin, a ke pa po që ka tash pak më shumë themi edhe çastë por edhe interesim të krijt klubeve me pas lojtarë të tyre në këtu databaza më herët s'ke mujt me i gjetë informacionet bazike si që është ditlindja apo gjatësia, apo ndoshtë edhe një ish klubi lojtarve po tash paka shumë për e shumë që ka përmisime se do mos në këtë sezonin e fundi. është për e vlerëson ti pasi e dhe në këto ujra të më kështë? Po, në dy sezonet e fundit ka mujt me vrejt një përmisim të jashtë dhe për arsye që ka qenë një marveshje e federatës futbolit që ka qenë një marveshje me një kompanit hui i MG Arena Ë uh, kjo kjo kompani ka mot statistika vazhdimisht edhe ka bo që so fashur nis uh, me nis faktikisht atë ritmin për shemb uh, të motjes së statistikave, krijimit të një database të gjerë uh, të të dhënave, Uh, mirë po bashkëpunimi me me IMG edhe Federatës së Futbollit faktikisht ka ndalu. Do të kanë qenë me me GPS nëse nuk nuk gaboj. Ai ka qenë, qenë, qenë e mjesa, pjesa e katapult, pjesa, mjesa, të, të, pjesa e katapultave, okay, katapult. mirë po mm -hmm. ka qenë edhe një mat prej uh, IMG Arena mm që -hmm. ka shku vazhdimisht në edhe dhe ka përcjell çdo gjë që po ndodh me. Po e kemi parë në ndeshje ndërkombëtare kush ka mund me. Do thonë është një njerëz që bën atë farë përcjellën. Po çe bën përcjellën. Ai ka vazhdimisht një një asistent faktikisht në boz gjithë gjë që, që mungon domethënë i plotësohet për hipozës ose për zyrat qendrore. Mm -hmm. Ëh uh, dhe faktikisht e kemi po uh, angazhimi i çtyne uh, qy, data scoutve që është termi do më thonë edhe profesional për ta, uh, angazhimi, uh, angazhimi ty ne ka sil faktikisht sukses edhe ka pos një monitorim shumë atlet të lojtarve të Superligës Ligës Kosovës. Mirë po, uh, kjo marveshe ka ndalu për shkak uh, nuk, nuk, e dim se ku është fojt të këfederota ose të kompanie i, i Mogari, na mirë po, si duket infrastruktura është një pi problemeve, pra sysë është e pamundur me mos statistika në një vend e, ku te edhen edhe vetë hapësirat e komentimit ose hapësirat për media janë shumë të kufizuar ose janë shpesh edhe me rrezikun jetën e ty në komentatorë. Pamjaftueshme. Për... Po, janë pamjaftueshme për punë, kjo mund të më qenë një pjesë syve. Mirë po, Sovaskur ka vazhduar me mos statistika prapse prap, se prap e, në formë vizuele, i ka shiku për ndeshjet uh, në, në primjet transmitim, po, okay. Në transmitimit, edhe vazhdo me i motë. Kjo është një gjojë mirë, mirë po shpresoj që ta është në sezonin në ashëm, sepse kjo sezon me qenë se ka fillu, mm -hmm. është në tërprej bashkunimi, so vaskur nuk e ka ndonë. Mirë po sezonin në ashëm, uh, mendoj me ndaj që ka me qenë të i për e reziku ako me vazhdo se jo, pra sy është një uh, është një nevojë e jashtëzakonshme me qenë me ndeshje me posë kamida speciali, për asy se me, me përcil një kamera speciale, bo të motja... Po, I kom mundet, në, po në sydo mos në ndeshje në nërkomtare. Nuk mundet me qenë kamera e njëtë me transmitusim, për asy se ajo është kamida e cila është praktikështë e lidhë me inteligencë artificiale, e monitoran lejtarin edhe gjithë dhe prim të ti brenda në 10 minutave, edhe është diska e tjetër prej kamerave të transmitusit, mirë po së vaskur po e vazhdo për hirë që do më thonë, Liga e Kosovës e pa mbulume. Pa e për këtë sezon. Ë, ke po të paktën në far nëse sepse sigurisht i kontakte me me klube, të paktën interesim diçka me ndihmë edhe klubet në këtë rast ndoshta me siguru uh, mundësit për uh, këta njerëz të cilët më ofruan pak a shumë uh, database sepse besoj edhe për për trenerët dhe për lojtarët është e rëndësishme me ditë si kanë performuar sepse ë uh, e dishin në klubet e huaja për uh, domethënë praktika është që mas lojës raportet në bazë aty, aty uh, sidomos ajo kryesore, apo se në letarin e pra katapultat ose GPS-a që vendosen disa në gjoks e disa edhe në në këpucat sportive uh, pra nëse ai thot unë se kom bu këto ose kom bu përgjigjja kryesore është trajneri shkon domethënë me letër dhe dhe me raport. Pra, a ke vërejt interesim të klubeve pak me bolla ata diçka për të mirën e tyre, pra mos mjalon veç Sovaskorit ose kompanisë në fjalë e cila vetë se ka prish marrveshën me me federatën. Faktikisht kur jemi kur jemi te kjo pjesa e dhënave pi klubeve e dim se ka pas një periudhë ku janë siguruar katapultat e, GPS që i përmendëm për gjitha klubet. Mirë po klubet kanë refuzuar që me pagu abonimin për asy se ka qenë e pagu për një, për një vet, po. e klubet ka në refuzur që me vazhdua bonimin e tyne, edhe me sa so kam informacion në, në gjitha klubet, aj, aj sistem o nuk funksionan, nuk e din nuk. që se naj klube ka vazhdua bonimin. Asnjë, mu i me thëmë me përgjësi, sepse kam po. qenë gjithë mon me po funksionon funksionin e një lejtari në këtë rast, por nuk ka vazhdu të pak të një me këtë kompani, ndo shtarë më shefti kam bu, po të pak të në nësaj dio. Po, me kompani që ka qenë fit të më thonë ka, ka përfundu bashkunimi, edhe në, për momentin nuk ka motje të statistikës individuali për shpejtësin e vrapimit ose për hapsire në mbulume. Po, uh, po ta shë kemi, do thonë që shëtë se i kena ke do format të reja për kriimin e heatmaps, mm -hmm. uh, ajo që shkriu me me katapulta ka qenë tepër e sakt, mirë po kam ulëmtuar edhe kum pothuajse është një gjuhë programuese Python, mm -hmm. uh, mundemi me me kriju një një fushë faktikisht me mod dimensionet e fushës, me boka librimin e fushës, uh, me caktu pikë lojtari ku fi, ku e fillon angazhimin edhe ku e përfundon edhe mundet me u bë motja e krejt pasimeve edhe e hartave të cilat bëhen për shambull e përmendëm krimin e raporteve. Mm -hmm. Tazojme kemi një ndeshe të ngusht dhe normalisht përgjësia e një klubit është me analizu faktik është gjitha penaltit që janë gjyrë për shambull në që po shkon jemi në gjyrësën finalin e kupës mm -hmm. Prishtina me dritën po shkojnë në penaltit. Penalti, po, po edhe normalisht te Prishtina kish me ndihmu te e për shkakun që se e analizon uh, në, në sezonin e fundit ku gjuin lojtarët e dritës penalti. Edhe kush gjuin më shumë te Zeshkë. Po ose kush gjuin më shumë te edhe kush mundet me qenë më saktë, e cila on kish më shumë me qenë. Kjo është praktikisht esenca e, e dot analizës. Edhe besoj që kish më ndihmu kjo uh, klubet shumë nëse ai zbatu. Mirë po, me sa ka mujtë me po, ka ngesin këtë aspekt për atë se përveç këtij aspekti kemi ngjecje të tjera të cilat të mirë shfrytëzuar që është ngjecja në infrastrukturë domethënë është e pamundur pothuajse me i vendos paiset me i vendos paiset e nevojshme edhe kjo është hendikep i kryesor unë besoj që edhe uh, dal nga dal kam fillu një them uh, shkollim edhe për video analizë sepse dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme për me zbërthyr këto ato sepse po besoj treneri po flasim në Evropë nuk është që i takon me marrë dhe ato me zbërthy ok, më nëtë me foundation, me shiku këndështarim po jo dhe zbër, zbërthymin taktik dhe uh, ato statistikat që i nevojiten me ditë më pastaj për me përgatit ndeshën kundër një kundërshtare mirë. Po ndalemi te Transfer Marti, çka na intereson edhe kredi që kanë Maraklit, shqiptar domethënë në çmim edhe në në numra, uh, tregon na blerën një listë uh, që e ki top 3 ose top 5 të futbollistëve më të prej Transfer Martit. Na tregon uh, fillimisht vlerën e pastaj në pyetjen e dytë do mund se si bëhet kalkulimi i kësaj vlere nga transfermarkt sepse më tregova para intervistës bëhet me një ë uh, themi me një modul për këtë punë. Pra, cilët janë top pa. 5 futbollistët më të shtrejt ose më të vlerësuar në Superligën e Kosovës? Atë po shkoj me top uh, top 3 futbollistët okay. për shkak si të sikta e kanë vlerën më të lartë të mm -hmm. limitit i Superligës së Kosovës 600.000 euro. E kemi Lum Bardellovën, Drilon Azrolaj, Muhamet Hyseni. Pastaj në top uh, në top 5 shë, kemi edhe dy lojtarë të tjerë, të cilët e kanë vlerën 550.000 euro, është i ndonë e më dhe i lirë klasin që i lopit. Do më thunë, këta e përbojnë uh, këtë vlerën, vlerën kryesore ose përshinjën matë më dhe të vlerës të Superligës, janë e që e kanë bu një kapërcim fantastik shkaku edhe i moshës tyre, që ka qenë relativisht e re, uh, performonsa e tyre në, në Europë, ftesa e tyre në komptore, kanë diku uh, relativisht shumë, sidomës që e ndonë ka qenë i pari që uh, e theju atakullin që ka qenë në Superligën e Kosovës për arsye se ku lujti faktikisht në në Europë me Ballkanin për herë të parë ishte në 19-20 vjet, edhe kjo i ia dha mundësinë që më shku direkt në një vlerë 500.000 euro, mirë po çka e penalizoi progresin e tij këa lëndimi. ë edhe normalisht kur dalim e një të pyetja e dytë që se moduli i matjes. ë shpesh herë na e shohim ose edhe kemi kritika faktikisht që na thon se një lojtar në moshën në rastin e Nazmi Gripshit azom, ajo është pa dyshim ljë, një pe lojtar më të mirë në në, në, në lig, po mundoj më me, me thon ndoshta edhe më mirë, mirë po çka e penalizon ato për me dal më i vlefshëm, për me kalu për më kalu domethën Muhamet Hyseni ose lojtar të cilët si janë pak më pak më lart se ai, është mosha. Mosha është faktori i parë, faktori më i rëndësishëm për arsye se më shkohet me logjikën që nëse investon në një lojtar të rinë në mosh, uh, atë edhe ki pos në shërbim në për një kohë më të, më të gjatë, edhe është investim, investim për të armën, është investim që kretë. Në tërku, në që se investoni një një të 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 dy forma që ai me me faktikisht me i shërbiu atë klubi ka me të qenë 2 vjeçore, 4 vjeçore, këy mundet me të qenë edhe maksimumi, edhe normalisht vlera e tij në treg është më ulët, edhe në futbollin modern çka është e rëndësishme, kjo është faktik është e rëndësishme, atë që kam mujtë me po uh, analizën e trendeve të marketit, jo veshë në Kosovë, për ku do në botë në Premier League, në La Liga, uh, në Serie A, ose ku do tjetër, është se potenciali shqitet, edhe potenciali në mësë mirë e shqitë si në Anglesë. Uh, potenciali shqitet, uh, shqitet më shumë se talenti, edhe kjo, kjo është tepër të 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 kjo pjesa kur shohim te te shifrat neve na shpërndajnë lajme nga portalet tona që vijnë për shembull ofertat e dim është diskutuar për shembull për Drilon Hazrullaj apo dhe për disa lojtar tjerë që kanë mri dy fishin e vlerave të cilat jemi na tu diskutu. Pra sa në reale me tregun e vërtet në futbollin që dikush konkretisht kish shumë me buni ofertë. Dim që lojtari më i shtrëngët aktualisht që ka dalur nga futbolli i Kosovës vazhdon të jetë Albion Ramani po uh, së janë reale pra a mund të marrë një ofert uh, e për afer hajde nëse jemi duke full 100-150.000 plus minus uh, po vlera uh, ka një farë dalimi për i kësoj që ka na po raportojmë po flas na sepse edhe koleg ton uh, por edhe vet uh, bile ka pasur edhe deklarata për trajnerëve që ky lojtar vlen kas, domethënë kam vetë vlerësuar një farë formë lojtar të tyre. Ëh uh, është Nëse më, më thon cila është e vërteta këtu në këtë mes. Ëm në çës shohim tash mundemi me bëni analizë shumë logjike mm -hmm. dhe mundemi mundemi me kuptu komplet rrjetin që shkon vlerësimi. Ë na i kemi rastin e Drila Nazrullaj që ballkoni ofron 300.000 euro. Edhe ndërkohë në anën tjetër thuhet se klubi e ka pranuar një ofertë mbi 1 milion euro prej një klub atje në Rusi tash po e shohim që normalisht ata që ata që blejnë e vlerësojnë e vlerësojnë ma ma ulët faktikisht. Mirë po ata që shesin tërkuan mendojnë që vlera është domethën tipa. Kjo është e... në interaktiv, është po, të këptush, po. e kuptueshme. Normalisht ai që ai që shet e vlerëson mollin e tipa pak më shumë kurse ai që e blen e vlerëson më pak. Normal. Edhe përgjësia përgjësia faktikisht e transfermarkt dhe kompleti indikatorëve ndërkombëtar për motjen e vlerës së tregut është Uh, që, që me, me pos një fan të artë edhe uh, gjithja këti mesit, uh, këti mesit të artë shpesher është uh, vjera efikose një, një lojtari. Edhe uh, uh, në shumicën e rosteve, uh, faktikisht për transë uh, mendoj që edhe uh, këta kanë të short, për arsye se kanë qenë kompani me rritje të mëdha pe viteve 2009, uh, faktikisht ka filluar vitin 2000 mjë, për ka, i ka shërbyr vetëm një klubi, ka mm -hmm. qenë klubi Werder Bremen. Ëh, uh, edhe në vitet 2009, këta e kam po të qorë se impact i ty në mon nuk është me me vlerësoni me vlerësoni futbollist lokal në farë po ë ju ju, ju veç lokal ose me vlerësu veç një veç një futbollist mirë po e kanë kuptuar se janë kthyr në definuesës në përcaktues pra nuk nuk e vlerësojnë ose nuk e mosin nuk e mosin se sa so ai lojtar vlen mirë po e kanë pasur po se i përcaktojn faktikisht kanë filluar me i përcaktuar vlerat market për arsye se edhe nëse një lojtar e ka vlerën 600.000 euro, edhe Transfermarkt do më thonë ka bu një gabim e ka vlesu me 500.000, a lojtar praktikisht ka mushit 500.000 për një me, se që ashtu thët Transfermarkt, edhe pse mm -hmm. mundet me qenë gabim. Ndërkua, ata vete pranojnë e pohojnë se mundet me posë vazhdimisht gabime, për asy se nuk bohen motjet me algoritëm ose diçka e tjilë, janë veç për sakrime ose mendimet komunitetit, edhe shpesher komuniteti mundet me ndryshu mendimi për një lojtar, për shkakun sigurt edhe osi Një lojtar mm -hmm. fantastik, mir, mirë po është i urrym për të gjithëve, edhe nëse krej domethën futen edhe e bën një vjetësim të dobët për Neymarin, atëherë aty na komi ro edhe vjen në market. Edhe për mundërisë që do të kisha përmend një rast tjetër është rasti Armando Brojes, mm. -hmm. kur ai më lë ndihmën domethën ka pasur me shku 30 milion euro, mirë po ndikimi domethën prej noteve që i kemi politike me fëshin tonë verjor, ata hynë edhe jopin vlesime negative për të edhe a imbet 28, 28 milion euro. Jënë shumë atë vogla, mirë po ko edhe indikatorët të jashtë në përshamull, që si me ndonë heqë që kome kom vendosë dhe do më thonë një prej një faktorit tilë për noteve politike ose prej qëtyne i noteve me ndiku edhe të vljetat market. Kjo është një pitmetave të transfermarkt, mirë po mundë dhe me garantu me përgjësit plotë që 80-90% e vlerësimeve që jopën në transfer janë të jetë efikose. Jo veç për fakti që si që përmenda determinuar nëse përsa këtojnë për vetë transfer market, mirë për bëhet një motje, një motje, një analizë të për e mirë, modalitetit transferit, ashtë një ajojtar në hazim, pra asy se kjo dalën, pasa e shmusha potenciali performancës performansë aktuale, të performansë pasaj është një malë me dhona që mundesh mundesh me i konsideru vazhdimisht edhe çka është më e rëndësishmja çka shumë janë kriju indikacione statistikave tash kemi shumë do më dhonë indikator të statistikës, sa so edhe lojtari maj dëbët në Superligën e Kosovës mundet me dollë në një indikator i pari. Edhe kjo e je jepë mundësi një jashtë zakonshme, se ma përpoda kjo nuk ka qimë, faktikisht kënë shiku gojët atë asistimet, ma se i përndrujë sa e ke posë clean sheets ose pasër, se pos, e dhe të pasë ka posë, e ta shë shkryu një formë këtë ndryshe, se në është një lojtar të për i do komplet indikator tjirë, po ndojele me, me kukë, të azojmë, ndojele në është i pambushtën edhe kjo, ja ja mundsin shumë ja ja primotin që po më vlerësu për diçka edhe me hyp edhe vjetra totale e Super Ligës. Në përgjithësi, mbas të muhabetit që po bëjmë vlerën për shkak që je të themi kështu në në gjenezën e e kësaj pune, domethënë, çka kim plan, domethënë, cilat janë ato punë që ki qef me i bu në të ardhmen me ato sako me të jep apsira duke e po që je uh, vazhdimisht dush me qenë i freskum edhe me metodën se si punon transfermarkti, por edhe me vlerën e futbolistave, pra a ki naj, naj synim, naj, naj qëllim, e këm edhe në, në Facebook, në faqën tonë, e ke postu një, nësë zga bëjmë një kurs, apo diçka në gjashme cilën vetë se ke e ke kry me, me sukses, po. pra një certifikim për bazën pra identifikimit të talentve. Talent. Kjo po. sigurisht në me, me, me punën aktuar. normalisht, komplet analizën, komplet data analizën që e përfundojmë, e, planifikojmë që më në të me identifikimin e talentve, për asy se është forma ma lidhë, sepse me sa ku mujtë me pohën, halo prezentimi talentve tonë të klubet e Europione, bëhet me 3-4 faktorë, edhe ato janë jo të nevojshme. Për arsye se format që është e bërë skautimi në Europë ka ndryshuar tepër më të edhe jena shumë vite në Ti nuk mundesh me ja prezantoj një lojtar të azojm, nuk botrore, po shkoj tek klubet e botërore, po po shkoj po ndalem me çton në Hungari, për shembull, një ekipi Ferenc Varos, nuk mundesh ti me ja prezantoj një, një lojtar pa pa raport pa një raport të, të analizës së, së statistikës. Pro, a e da për të shti për e ti për i për asy është si vi, do të thonë e lojtarë. të marë për asy bële. Edhe, do, dë, do më thonë, që ke formë keni, kemi më mundu me inkuadru, besë që ke më mundu edhe në tarëmën me inkuadru shumë të klubet, të klubet, të klubet kosovare, mirë po në që klubet praktikisht nuk janë të interesu e kom që është një industri e cila faktikisht edhe shqitet shumë, do më me të Uh, industria e, e dronave ose e transmitusit e, ose e transmitimit e kemi po rosin me me transmetim që ka ndodhur në Superligën e Kosovës, mm. Marja e transmetimit ose vendosja e një transmetuesi ka qenë diçka shumë e rëndësishme për arsye se edhe klubet kanë siguruar dhëna, edhe në, në pjesën e statistikës, domethënë Credit Botën do të më ublejë drejta për me mot e, për me mot statistikën, edhe këtë na mundet me u kriju një, një një çeso ritmi punës që klubet edhe me përfitu prej kësaj pune, Normalis se këto të dhona faktikisht shku në bastoreve dhe me din, do më uh, so është industri uh, fitim prurë se ajo, do më thonë, kitë botën shqitën statistika tona, mirë po klubet tona nuk përfitojnë. Nuk nef, din po bëse këtë pjesë, uh, po, ma shumë më mërmenja që nuk e din këtë, këtë uh, Po, praktikisht, uh, federata është mundu me abu një asistim aty në me, me marveshën që u arrit me uh, kompanini më garena, po ke, ke faktikisht e pa mundur ose ose dështuar me ma ajo marrveshje, edhe tash klubet përsëri vazhdojnë mos me përfitu ndërkohë që janë shifrat që ato mundet me qenë tepër të mëdha. Edhe praktikisht futbollin e bojnë çto marveshje, marrveshje komerciale. Kushdo që mendon se futbolli tash luhet veç brenda fushës, e ka totalisht gabim. Gabim, është një për industrive më të mëdha ekonomike, po. ndoshta në top 10 që pa diskutim në sa i përket biznesit sepse është bër biznes kushdo që që dëshiron me me kuptu. Na, na mundemi me marr një shembull, për shembull e ligën ligën e Serbisë, po. Mm -hmm. uh, atje kanë që kanë dorë faktikisht është një është një shembull që ndoshta mund të mos më dosh më mor diku ose diçka e tillë, por është një shembull i mirë që kanë dorë dhe puna uh, puna e mirë që ka ndodhur atje me transmetuesin. Transmetuesi e ka ndihmuar për shumë ligën. Ja jep um, një një shumë të madhe të parave. Etë na e kemi pasur rosin me Telekomin e Kosovës. Telekomi është i dobët, është faktik e ka fillur i këndilin tash zvuni, mm -hmm. mirë po imaginoj e qose, edhe Telekom i Kosovës kishë qenë një gjigant financial, edhe kishë me ndimu Superligën e Kosovës që një afat te përshkurt me arrit një vend direkt në Champions League përmes mes tyrave që ja, ja dhurën klubeve edhe kjo kjo faktikisht ka është e pa është e pamundur në Kosovë për arsye se nuk kemi kompani të, forta, fortë, as të forta, forta që paguajmë për drejtën televizive, edhe vetëm ja fuqim çish mundet me bëu një kompani ashtu të tepërt më orë, është Telekomi. Për arsye se Telekomi është një prej industrive e cila kalon mas mas leti i çon kufit, i çon valida normalisht. Të, i shumë, e gjeneron tota shumë shumë alat, Ky shambull konkret është me arena sportin që e kemi në Kosovë, e kemi në Macedoni, e kemi në komplet shqitit e Balkon. Që është gigant, bo, që është evropian, ma se jo vish në, në Balkon. Sh shpresoj shumë, shpresoj shumë që në tarmen, në Kosovë ka me u kryu një një qësë kompanijet gjigande, që dominën tregun, tregun Balkan, apo shumë kompanijet sukses me gjithë dhe e shpresoj që ka me u kryu një qësë kompanijet fuqeshme që mundet me mbajt financialisht futbolin e Kosovës, me rrush shumë pare për futbolin e Kosovës, Uh, investimet që atë kishin me u këthy praktikisht uh, prej futbolit edhe masnej me, me, me posë një zhvillim të hofë shumë i futbol. Shpesoj shumë edhe përbëse që edhe me uh, këtu intervjista edhe mua vitës që i bujmë si komunitet uh, me ndiku uh, sa do pak me, me dhez uh, një, një dritë ashtë dhe në fund të nëjlit sepse që shë për përmen Uh, kreditor për më bu edhe për më tërheq edhe sponsorat por edhe për më tërheq uh, pore uh, duhet pas po besoj edhe disa gjëra të tjera në anë që unë gjithmonë uh, thë më shfrytëzoj hapësinë me kritiku për shembull uh, PR-i, domethënë marrëdhënie me publikun është janë jashtëzakonisht dafta, uh, më thonë me, me përgjegjësinë të gjitha klube, duke di çfarë buxhete kanë momentalisht por nuk janë gjendje me buni ekip për 4-5 veta të cilët do të përkujdeseshin për shembull si puna jote për statistika, një tjetër bleron për uh, lajme që çdo uh, një tjetër çështje ndaj sponsorëve, diçka që mungon për shembull me zgjedh golin e muajit vet klubeve ti për shembull i fansin mix ekipi që po zgjedhin lojtarin, e zgjedhin gollin e mujtë, e zgjedhin gjithçka do të më thonë dhe i inkuadrojnë këtu sponsorë, ashtu që po besoj që në këto pika dal nga dal kena mu imledh edhe me bu të man mu organizu klube sepse po thirë në profesionalizm po unë në mendoj që nuk është vesh me shku me ushtru në dyre në dite ose mi pas ku ushtet me shku në hotel apo dhe pagat me ku pra jenë edhe këto gjana tjera për cilës dhe cilat e, diskutum, edhe diskutu me dhe kemë për një me cibleren, e, edhe në mek në cibë dhe edhe unë mësova, ko gjatë dosane interesante që e, faktikisht nuk i kom ditë fa më shumë që ishe pjesë edhe në kiti qka tjetër me, me shtu që ës pro e, për nëse kisha kisha pas me cek diçka kishmë sim padyshim pjesa e piorit që u përmend mm për fund mm -hmm. Uh, nuk mundemi nuk mundemi me pas domethën zhvillim në sfera tjera pa pas zhvillim të pr uh, për të thënë se mungon ko komunikim të zbatë dhe për kompjet federata ve faktikisht jo vetë klubeve ka ko komunikim oh. të zbatë me publikun edhe kjo është një kjo është faktikisht një penallti e vazhdueshme e cila e dëmton futbollin uh, futbollin jo vetë futbollin por praktikisht edhe këtë sport të tjera ka uh, mungesë ka mungesë të komunikimit edhe mungesa e komunikimit është faktikisht goditja e fundit ose shkelmi i fundit të futbol, për asy se në që se morim shambull trajnet e ditor në botrujnë se 70% e punës ton është komunikim me publikun, me lojtart, e 30% e punës ton është taktik. Do më thonë, zhvillimi i futbolit mundet më bo vesh me një komunikim të sukses. Shumë porosi mirë për funda dhe përvëse që uh të, të, si me thonë, të avansojnë në këtë pjesë, sepse uh, nuk është diçka që uh, ka nevoj me zbulu, vetë se mujnë me shku me morë shambuj të ndryshëm, uh, më shkujnë me lartë të klubeve të, të rajonit, edhe uh, me i me ideja, sepse e di që kemi uh, dje me qika treja, me entuziasë, me vullnet, me ide që është shumë e rëndësishme uh, për me prezentu, po thjesht me ndoj që uh, paka shumë uh, në përgjësisë, po flasim ishë për futbolin, kur ndoshtë atakosh me presidentet, ka një farë, themi, talese ose ngarkes me i besu, ti lloj projekti pra po flas për pjesën e PR-it. Bleron besoj se kemi diskutuar prap prapë në fund të sezonit kur përfundon edhe kur hapet ai tregu i transferimeve sepse po shihet që Kosova është bënë far tregu për skuadrat themi në rajon më zgjer, po e shohim që rumanive që kemi qel dyrt madje ka shumë kontakte që kanë marrë njerëzit edhe me me diskutuar edhe me i poletar për afër, kështu që kemi qenë bash bash prapë edhe kemi diskutuar për këtë punë. Faleminderit shumë për ftesën i shtek naçi. Faleminderit shumë më uh, shumë e bleron me të cilin diskutova për gjëra shumë interesante, po besoj edhe për juve, edhe që ndon të në Facebook, por edhe që na dëgjuat në frekuencat tona, uh, për vlerat e futbollistëve si bën këto matje, edhe sa janë reale pra kuptum, uh, për kuptumë, do të shumë interesante po besoj për ata që marrakli futboll sepse kjo është një formulë që uh, përdoret edhe për ligat më të mëdha ose lojtarët me nam në botën e futbollit modern. Uh, Ka të përgjithshme intervjiste, ne rikëthejmi pas pak në pjesën e fundit e emisionit sportan.